Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare, njerit i komunës së Preshevës, Ragmi Mustafa, duke folë për situatën e përgjithshme në Lugin në televizionin A1 Report në Shqipëri, ka thënë se propozimi i kryeministrit serb për çmimin Nobel të paqes ka zhgënjur të gjithë shqiptarët e Luginës së Preshevës. Për Mustafën, një personalitet si Daçish nuk duhet të jetë në atë listë, pasi ai ka qenë pararendës i Miloševićit, i cili ka kryer gjenocid në Bosnjë, Kroaci e Kosovë. Nuk mund në asnjë mënyrë që të dekorohet një personalitet i cili ka qenë kreator i gjenocidit në Republikën e Kosovës. Dhe tani do të inkurajohen gjithë ata kryeministra, gjithë ata politikanë të cilë sot në bot bëjnë krime sa të dojnë për brenda një periudhe caktuar ndaj popullatës së pafajshme dhe pas 10 viteve të dekorohet me çmimin Nobel për paqë. Neve jemi të vetëdijshëm se në konkurrencën për çmimin Nobel për paqë janë mbi 1000 personalitete sot në bot. Ai nuk mund vinë në rall, por megjithatë është e mjaftueshme që vetëm është propozuar. Ndërkaq sa i përket kryeministrit Thaçi, Mustafa ka thënë se kryeministri kosovar ka mbështetjen e plotë të shqiptarëve në Lugin për këtë çmim, pasi është një ndër personalitetet që ka bërë mjaft për Republikën e Kosovës, duke filluar nga lufta e UÇK-s e deri tek shpallja e pavarësisë. Por çfarë do të thotë për kryetarin Mustafa kandidimi i Daçiçit apo edhe fitimi i këtij çmimi për paqe? Vetë propozimi që ka dalë prej autoriteteve caktume në Bruxelles, prej autoriteteve caktume në Europën Perëndimore, pa dyshim se e arsyeton gjenocidin e Daçiçit në luftrat shumë përgjakshme në Ballkanin Perëndimor, në ish Republikat e Jugoslavisë. Kryetari Mustafa në misionin e gazetarit Artur Nura ka folur edhe për unitetin e faktorit politik shqiptar në Lugin, duke u nisur nga referendumi i 1-2 marsit 92, lufta ushtrisë lirimtare për Preshevë Bojanos Zemedveç, bojkoti i regjistrimit të popullsisë e deri tek platforma e përbashkët politike e vitit 2006. Ky unitet sipas Mustafës pritet të jetë edhe për zgjedhjet parlamentare, pasi me këtë shqiptarët dëshmojnë pjekurinë politike, duke i bërë midi edhe faktorin ndërkombëtar se shqiptarët janë të diskriminuar skajshmërisht. Ndërkaq në pyetjen se sa po bëjnë Shqipëria, Kosova apo Luginën, e sidomos fondin prej 100 merove, Mustafa, duke përshëndetur këtë nismë, ka thënë se Lugina pret një fond zhvillimor serioz, pasi për kryetarin e Preshevës, qeveria serbe, për serbët në Kosovë gjatë këtij viti ka ndarë 43 milion euro, e në anën tjetër ka shkurtuar buxhetet e tri komunave shqiptare. Në fund, kryetari i Preshevës ka thënë se qeveria e Kosovës, çështja e shqiptarëve të Luginës, duhet që me këmbgulësi ta shtrojë edhe në Bruksel, ashtu siç po bën Daçiç për serbët të Kosovë.